Sot e parë që kemi dalë në zyre me staf të reduktum në mënyrë që mos i rrezikojmë stafin dhe pasi që edhe vetë kanë filluar dhe klientat të lajmërohen, të gjithë janë të brengosur se si do të realizohen të punë, por ne jemi falendëruse qeverisë Kosovës për shtyrë në fatit të auditimeve dhe të rishikimeve që ka bërë deri me datën 30 qershor dhe shpresojmë që deri me atë datë do t'ja dalim të punojmë, t'i realizojmë me një angazhim intensiv. Pra, ndoshta do të punojmë me afat të gjatë, ndoshta edhe vikendeve, po shpresojmë që t'i realizojmë. Ndërsa kurset të rrobaqepësisë vazhdojnë të jenë të mbyllura deri në një vendim të ri të qeverisë. Ndërsa prodhimi aty kemi dilema si të fillojmë, për shkak se kemi hezitu t'i rrezikojmë stafin tonë.